jam në kontakt rregullt me përfaqësuesin e Bashkimit Evropian, zotëri Miroslav Lajçak. Natyrisht që tash është duke përgatitur fillimin e dialogut. Ne kërkojmë që ky dialog të jetë me parime dhe i përgatitur, i organizuar mirë. Jemi gati, kemi përvojë, do t'i mbrojmë interesat e shtetit tonë dhe do t'a përfaqësojmë Republikën e Kosovës ashtu siç e thot Kushtetuta, ashtu siç e thon ligjet tona dhe ashtu siç na njeh populli i Kosovës. Pra varet prej Brukselit kalendari i dialogut ardhshëm dhe në bazë të Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe aktgjykimit nga viti i kaluar, Kosovën e përfaqëson kryeministri i saj.